4 flamujt shtetëror po hiqen prej ndërtesës së qeverisë. Ata të hënën aktivistët e Partisë Social-Demokrate do t'i zëvendësojnë me një mëndryshe. Simboli i ri përmban hartën e Kosovës me komunat serbe të ndara dhe sipas kësaj partie jashtë parlamentare, tregon dëmin që sjell drafti i asociacionit i pranuar nga kryeministri Albin Kurti. Flamuri i ri versionit PSD-est ka edhe 4 yje më pak. Nga sot flamuri i Kosovës ka vetëm 2 yje që përfaqësojnë 2 etnit e në fakt që përfaqësojnë thelbin, fillimin e konfliktit vazhdushëm që do të kemi mes vete. Si pas më liqajt, propozimi për asociacionin e shbën shtetësin e Kosovës, ndërsa si i tjil, si që tha, e shpërfaq fityrën e vërtetë të qeverisë aktuale. Ta kanë rrugë gjdo qëndrim tyne, përfshi zavendës kryeministin si krye negociator, a i kishte deklaruar që do të largohet nga detyra vetëm nëse negociohet, ose fillon mu negociu, tani e kemi në rrugë krejtë republike. Aksioni simbolik mbaroi me pak tensione pasi policia deshit t'i marrë flamujt që u hoqën. Bashkë me ta, aktivistët u larguan duke paralajmëruar, siç thanë, veprime më të rrepta se ky i të hënës, që sipas tyre ishte vetëm fillimi.